Pa një shpi të mirë, pa një vilë katun, shumë po lypi edhe unë. Ah. E që është po? Ku kesh ka kolla e ti pa sharë, floka e verdhë këtë ndalë. Ku, hitë së më kish marrë gjumi deri n'mëngjes isha metë që shtë. Mos të pesh as ta ujë. Ama fort kesh e sta. Po, Floka, a? Boll, more mua, a din mu nalte? Më në sens po thëmë që po thëmë që kesh est. Po pe di more që kesh, pa ditë mu të nalë kjo goja e merr vesh ti kur dikush flajton? Kur e merr gjumi dikonin? Qa po të bëj merr vesh tash a din? Dhe e ca hile zoti se po shkoj po flaj sallon se s'flahet me ty me njeri të smut. Po unë të luta more flaj që aty në sallon, a kem që aty pse s're në sallon? I smut mos me dit mi u nalë goja kur. Po unë që ata e po ta qëllimin me lëshu e këtë një hektar ven, mu që karravicës po merr gjumi vetë i dyti, veç po më noti me pranu mi thona dis po më i flajmë bashkë. Tash, një dorë që kanë, një kom që kanë. Oh, oh, oh.